Notte. Fal prua. Silomir, se djep, jo me bon si budal. Rita mam, se bon si budal. Na bëjnë, këtë mëse më rakas për atë punë. Se për babjo këti dalja me djali. Ja, këm huz, babë, ja, këm i këpër lesh, babë. Ja, ta më shërë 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 tibi të ka. Ja, ja më rathis për shtinj me së në pëmë. Unë e për pasit jam. I ka i tjeti? Unë e jam i Marinës të Kosovës. Morinës Kosovës? Po. Drenicak. Nice. Okej, të mund, bravo. Veç i trim kom gjovë drenic, veç ademin, tjerë. E që më se më rakas për atë punë. E ka ojtë kejtë, sa vjetë i ki? Unë e tropojës jo. E a mirë shumë respekt edhe për ty, vërë. Të ngaj konë, ka gja shpesh të ngaj. E ki pa kallë të skullë. Shumë të përcili konë këtëne. Respekt, rritë zotin, vërë.